në policisë së shtetit, zonjën Alma Katraxhani, e cila është koordinatore për barazin gjinore dhe diversiteti në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Mirë se erdhe, Alma. Mirë mbrëma, zonja Vera, faleminderit për ftesën dhe për këtë live stream. Faleminderit. Atër, Alma, para se të fillojmë me bisedën, nështë ta vlenë të përmendim që kjo aktivitet, dhe më thanë kjo live stream, është edhe pjesë një programi cilin e mbështet qeveria britaneze dhe zbatohet nga UNICEF Albania me disa partner. Dhe projekti është transformimi përgjigjes kombëtare ndaj trafikimit të qenjeve njerëzore në dhe nga Shqipëria. Duke marrë parasysh që tetori është edhe muaj i parandalimit trafikimit të qenjeve njerëzore në Shqipëri, atëherë kemi bënë një sër live stream ku dëshirojmë prej kundërshtrimeve më të ndryshme ta kuptojmë sa më mirë problematikën, ta kuptojmë dhe me thanë se cilat janë ato barierat, cilat spari, dhe me thanë, pamundsojnë apo e vështërsojnë kërkimin e ndihmës për viktimën, cilat janë ato procedura që ndoshta prindrit afërt që kanë një person që dyshojnë apo është veç viktimë e trafikimit, nuk kanë informacione ndoshta të duhura, që dhe me thamë po tentojmë që t'japim disa përgjigje me qëllim gjithmonë që të edukojmë apo të informojmë publikun, t'japim informata sa më praktike ndoshta. Kështu që Alma, të marë parasysh që e prej policisë së shtetit, besoj që shpesh ndoshta bën pytje tila se ajo që do të pyes tani. E cila është që në përgjithësi do me tha njerës ka një hezitim të drejtohen edhe kërkojnë ndihmë në policinë e shtetit. Kjo besoj që si ndjesi mund të qenë shumë problematike, sidomos në rastet e trafikimit të qenjeve njerëzore apo të ndonjë vepre tjetër penale, të cilën natyrisht që policia ndjek. A mund të jutash në thush pak, natyrisht për rastet që të prezentohesh, natyrisht po të në thush pak për këto procedura, në thamë që t'i spjegosh, gjitha të në që për ndjekin, apo ata që interesojnë, si momentin që diku shtret apo vjen në polici fizikisht, si fillon procedura brenda dyrve, brenda mureve të policisë. Atëherë faleminderit, është kënaqësi në fakt të marr pjesë në këtë live stream. Un kam goxha vite që punoj në strukturat e policisë, po në departamente të ndryshme, dhe aktualisht nuk është se merrem drejt për drejt në pjesën e viktimave të trafikimit, por në kryesisht mbuloj pjesën e barazisë gjinore të drejtat e grave dhe diversitetin në policinë e shtetit. Për pjesën e viktimave të mundshme të trafikimit, aktualisht le të themi kemi një vendim të Këshillit të Ministrave, të cilën e mbulon koordinatori kombëtar antitrafik, i cili ndodhet pranë Ministrisë së Brendshme dhe koordinojnë në çdo kohë me drejtorinë e përgjithshme të policisë në shtetit, me drejtoritë e policisë në qarqe, për çdo nevojë ku viktimat e mundshme të trafikimit apo viktimat të trafikimit, qofshin këto gra, fëmijë, shtetas shqiptar apo të huaj, mund të drejtohen duke patur një besim të plot për të gjithë procedurën që kryen dhe realizon policia e shtetit për të mundësuar ndihmën dhe zgjidhjen e menjëhershme të viktimave të mundshme të trafikimit apo dhe fëmijëve të mitur. Në zbatim të vendimit të këshillave të vendimit të këshillit të ministrave në vitin 2018, është miratuar procedura standarde e planit të veprimit për pjesën e mekanizmit referues i cili mbulon pjesën e viktimave të mundshme të trafikimit, ku ekziston një grup multidisciplinar, le të themi, dhe multi ndër institucional, ku të gjithë institucionet e linjës, duke filluar nga Ministria e Brendshme, i cili luan rolin e koordinatorit kombëtar të viktimave antitrafik, është përfaqësues e policia e shtetit patjetër, është përfaqësues është Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, mbi bazën e një plani kombëtar të veprimit për të monitoruar dhe për të ndihmuar viktimat e mundshme të trafikimit, dhe është Ministria për Europën, Shërbimi Social, është pjesa patjetër e pushtetit vendor Bashkitë
e gjithë qarqeve për të mbuluar dhe për të ardhur në ndihmë viktimave të mundshme të trafikimit dhe me patjetër, dhe që është më e rëndësishmja, janë strehëzat si dhe shumë organizata, duke patjetër duke falendruar në këtë rast dhe UNICEF-in që ka qenë pjesë e grupit të punës nga ekspertët më të mirë për pjesën e planit të veprimit për viktimat e mundshme të trafikimit, por dhe shumë strehëza të tjera siç janë të ndryshëm të barabartë, Vision Plus, Tjetër Vizion, janë shumë organizata të cilat ndihmojnë të gjithë këtë grup multidisiplinar ndër institucional për mekanizmin kombëtar të referimit të viktimave të mundshme të trafikimit apo viktimave të trafikimit, që ne i themi VMT ndryshe shkurt dhe nga gjithë në fakt profesionistët e fushës njihet shumë shkurt ky term. E qartë, e kam pa më vërtet dhe është për të lartu në vërtet Shqipëria në këtë aspekt për hirë se ka një qasë vërtet multidisciplinare. Kjo gjithë është në regull, mirë po prapë, kësha pas dëshirë të rikthehem pytjes për gjana që jo gjithë, se me thamë populata, apo çdo qytetari Shqipërisë është ka që mirë informuar. Sidomos, ata që janë në zonat tëlla, apo për njerës që nuk kanë kohë mundësi, apo informata, apo mundësi të vindërit e informata dhe ka që të në thanë detajuara, apo që nuk përdorin në internet. Thjesht po flasim për një grup të njerëzve, për një pjesë të temi matë të cenuar të shoqërisë, ku edhe viktimat e trafikimit ja zakonisht vinë nga kjo shtres, që ta bëjmë edhe njëra e kisha pas vërtit shumë dëshirë të rikthehemi të pjesa që momentin ti e cekë që ka një sërë shërbimesh. Pa tjetër. Por në momentin po e zojmë, po të këtë herë po të shërën të aflasim procesin si fillon në rastin që dikush, dhe me thanë një viktim, po e zojmë që një viktim kërkon thret një numër në polici apo fizikisht për hirë se ndjet, se me thanë e kërcnuar, në mas që dhe me thanë thjesht e merë polici në telefon apo vjen fizikisht. Cila është procedura dhe me thanë që të ndihmojmë vërtet, do shta vajzave që janë situata apo djenë ventilua. Ta kuptojnë që, dhe me thamë, ka ndim, dhe me thamë që policia është në regu. Ashtë aty është një hershme. Aty është qëllimi, për hirë se ka shumë, dhe me thamë, perceptime, ndoshtë ta shpesh shumë gabushme, jo të vërteta, dhe qëllimi është, dhe me thamë, me demistifiku këtë pjesën të në polici nuk do marrësh ndim, apo ku ndim. Absolutisht, me një hershme. Kjo është ideja, dhe me thanë që ta kuptojnë se si... Unë duha ta shpjegoj. Në fakt, ne kemi pasur rastet nga eksperienca që jo gjithmonë le të themi një grua e cila mund të jetë trafikuar, apo një fëmijë i mitur minore mund të jetë apo një vajzë e trafikuar, shpesh herë nuk mund të ketë ardhur në polici, por mund të ketë shkuar në dyert e para përbara organizatave, NGO-ve, të cilat ofrojnë këto shërbime. Por, aktualisht, këto organizata, këto OJF, e referojnë rastin pa tjetër pra grupit multidisciplinar ndër institucional. Unë e citova dhe pak më parë, ku kemi një plan kombëtar veprimi të viktimave të mundshme të trafikimit, pra konform dhe bazës ligjore që ne kemi. E para, e dyta, nëse ne do të kalojmë në procedurë, nëse një grua e trafikuar apo viktima mundshme trafikimi, apo një vajzë e nitur, nëse do të vi në strukturat e policisë shtetit, pa tjetër që do të jepet mbështetja e me një hershme. Duke ju ashtë shpjeguar, e para, në momentin e parë që vi në strukturat e policisë, në basi rasti mund të referuar edhe nga një NGO, nga një organizat, apo një grua mund të vi me një herë në strukturat e policisë, do të jepet ndima e parë. Plotësohet një, letemi janë formular tip, një deklarim dhe formular tip për viktimat e mundshme të trafikimit, me njëherë specialisti dhe oficeri policisë gjyqësore që kryen veprimet e para, bën një search record edhe në sistemet që ne kemi, sistemet e sigurisë, sistemet e informacionit, dhe pa tjetër në të rast, gruas thirret me njëherë i gjithë grupi ndër sektorial. Që do të thotë, në këtë takim ku një viktim e mundshme trafikimi, apo viktim trafikimi, por në rastet e para dhe verifikimin fillestar, por ne quhet një viktim e mundshme trafikimi, referohet nga organizata e cila ka ardhur patjetër me një formular tip që dyshohet që është le të themi viktimë e mundshme trafikimi dhe më pas oficeri policisë gjyqësore kryet verifikimet duke bërë dhe verifikimet operacionale dhe operative për këtë viktim.
për të gjetur le të themi personin të cilët mund të ketë dyshuar që ta ketë trafikuar. Menjëherë, në momentin e okay. Sa po kuptoj, më fal, po për hir se po kam dëshirë thjesht me zbërthy hap pas hapi. Sa e kuptova, në momentin që dikush nuk është në rastësi në çfarë forme denoncimin, po mri një viktimë, mund të shma po një viktimë e trafikimit në polici, si duket brenda sistemit të policisë ekziston një person apo persona apo shërbim specifik i cili miret vetëm ose trajton rastat e viktimave të trafikimit, që do thotë që personi okay. nuk e di këto dështime na tregu, më thanë, viktima trafikimit besoj mbrohet në kuptimin që dërgohet në një zyrë me një person që ka këto raste, është kështu dhe me ta, nuk është që pret bashkë me gjithë njerës tjerë që mundin me qenë atë kohë në polici, që të anonat apo ky formular procot në një hapsirë ku mundet mos, personi mos me undje rahan, dhe me thanë me undje që ka njerës vërdal, që dikush mund ta kuptoj që ky personi është aty thjesht për hir të gjithë aty në si tregova që po na shohin. Ideja është që të do të shpjegoj hap. Atëherë në strukturën e shtetit, në çdo drejtori qarku të policisë vendore ka një departament të dedikuar për viktimat e trafikimit. Le të themi quhet një sektor antitrafik. Dhe ky sektor ka në përbërjet e tij një shef seksioni, le të themi shef sektori, dhe patjetër rreth 7 specialistë, po marr le të themi Tiranën, kryeqytetin që është dhe kryeqyteti i Shqipërisë, dhe patjetër edhe ka dinamik më të gjerë lidhur edhe me viktimat e mundshme të trafikimit, por edhe drejtoritë të tjera, të cilat janë pika kufitare, le të themi drejtoritë e policisë Vlorë e të tjerë, Durrës, patjetër dhe janë struktura të dedikuara punonjës, kemi të specializuar, të mirë kualifikuar, të cilët merren me viktimat e mundshme të trafikimit. Dhe në këtë strukturë janë djem dhe vajza, të cilët merren me trajtimin dhe menaxhimin e rasteve. Menjëherë, le të themi oficerja e policisë merr me njëherë patjetër në intervistë viktimën e mundshme të trafikimit, duke i treguar asaj mënyrën se si ajo duhet të jetë shumë e qetë psikologjisht, dhe duhet të jetë shumë e qetë për të treguar dhe besuar në strukturat e policisë së shtetit. Pra është edhe çështja e besimit primare për policinë e shtetit dhe për punonjësit të cilët kryen këto verifikimet e para. Më pas është kjo punonjëse e cila rakordon me grupin ndër institucional dhe patjetër vjen në dieni koordinatorin kombëtar të luftës antitrafik i cili ndodhet në Ministrinë e Brendshme. Pra, duke kryer këto verifikime paraprake, specialisti antitrafik në çdo drejtori vendore të policisë së qarqeve vën në dieni dhe njofton paralelisht dhe këtë grup institucional në çdo rast të viktimave të trafikimit. Alma, se në ndërko kemi një pytje, në të kemi disa komente, si të regova tema ka zhu një interes shumë të matë, në të mes atyre që në ndëgjojnë, që është shumë pozitive, me ndoj. Kështu që do provojmë shumë nga daltë për cilin gjdo loj paqartësi që ata që në ndjekin, edhe ata që interesojnë kjo temë, dhe me thanë të japim gjitha sqarimet që mundemi, formën më të mirë, dhe me thanë. Atëhere, është më shumë koment, të thjesht Evelina, thotë se shumë e vërtet, një pjesë e vogël ka informacion në lidhje me temën në fjalë, ndaj duhet shumë punë sensibilizuese dhe të bëhet më konkrete. Do të thënë e shef, ka nevojë dhe ne duhet dyja të jemi veç, do të thënë në fakt gjithë strukturat po punojnë për këtë dhe jo vetëm në muajin tetor që është muaji i ndërgjegjësimit dhe muaji le të themi ndërgjegjësimit vullnetar për pjesën e viktimave të mundshme të trafikimit, por në çdo muaj të vitit koordinatori kombëtar pra Ministrisë së Brendshme por dhe struktura të tjera në varësi të saj po mundohen në fushata sensibilizuese në gjimnazet dhe në çdo shkollë nënvjeçare. Pra duke koordinuar punën patjetër dhe me Ministrinë e Arsimit me të rinjt, të cilët duhet të ndërgjegjësohen dhe të marrin një le të themi një broshur informative se si funksionon me viktimat e mundshme të trafikimit dhe kur nëse këta të rinj apo të reja janë viktima të mundshme ku duhet të trokasin. Pra po bëhet vërtet një punë ndërgjegjësuese në drejtim të parandalimit të viktimave të mundshme të trafikimit. Dhe për sa i përket çështjes që dhe vajza bëri një koment në rrjetet sociale, unë dua ta sugjeroj që mund ta ftoj në fakt edhe në për të shokuar patjetër policinë e shtetit, por edhe Ministrinë e Brendshme, se aty do të gjej vërtet informacione
lidhur për të çështje. Alma edhe ne si fundacion në kuadër të këtij projekti sapo do fillojmë me një kampanjë ndërgjegjëse për të rinj, cila do të jetë online, të marr parasysh që shumica të rinjve dhe ndodhen apo janë sëmund të tashë për shkak të pjesës së pandemisë, më thanë mendoj që sa më shumë ka kësi lloj fushata sensibilizimi, edukimi, informimi, ja vlen, edhe kur nuk kam javë, domethënë me kanalet ndryshme, besoj që duhet sa më shumë njerëz me i qasë edhe me u shpjegu gjanat që janë jashtëzakonisht transishme. Edhe për sigurinë e shtetit, mirë po edhe për mirëqenjen e popullit, sidomos mos lejojmë që t'i kemi vajzat apo t'jem ton viktima trafikimi, ku ka ndoshta shumë gjana që mund të bëjmë, që kjo të, si më thanë, trajtohet një farforme edhe pri komunitetit gjarë, jo vetëm pri institucioneve shtetërore. Tash kemi edhe një koment i cili thot që Elida thot jo gjithmonë funksionojnë mekanizma, të rastë ngelen rrugës. Edhe pyetja, një pyetje tash, kjo është një diçka si pyetje, dhe është që sa konfidenciale janë në rastet. Por unë kisha lutë Alma që para se ta diskutojmë këtë pyetje, prap do kthehesha te pjesa e atmosferës kur personat në polici. Shumë na kanë, domethënë kemi marrë shumë komente rreth kësaj teme. Kemi marrë komente sidomos nga viktimat që frigohen, domethënë frigohen kuptimin që veç janë në situata ku një person i cili trafikon me vite ushtron dhunë, kërcënon, shantazhim ku ato persona janë aq të friksuar, domethënë që edhe shantazhimet në forcë që po shkove në polici do bëj këtë. Kështu që ky hezitim duket shumë i kuptueshëm për viktimës. Domethënë shumë normal. Do të shpjegoj pak të procedurën që patjetër që viktima në shumë raste mund të ketë qenë friksuar dhe stigmatizuar për të ardhur për të raportuar rastin. Por konform ja shpjegova edhe pak më parë, të gjithë ndryshimeve ligjore, viktimës së mundshme të trafikimit i vetë në dispozicion apo nëse është e mitur, pa tjetër punojësi i mbrojtjes së fëmijëve. Kur punojësi i mbrojtjes së fëmijëve është një institucion që varet nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe me njëherë i vendosit në dispozicion një psikologe, të cilat janë të specializuar për të trajtuar viktimat e mundshme të trafikimit. Dhe në rastet kur një viktime mundshme apo një vajzë minorene, le të themi 17 vjeç apo 16 vjeç, pa tjetër që është minorene dhe në të rast i vetë në dispozicion punojësia e mbrojtjes së fëmijëve, cila është e specializuar. Dhe nëse ajo mund të jetë fiksuar dhe e stigmatizuar, do të jetë roli i këtyre dy punojësve së pari që të merren me viktimën e mundshme të trafikimit dhe më pas do të tretojë hetimin inspektori apo inspektoria e cila merret me viktimat e mundshme të trafikimit. Pra, e vendos viktimën që të jetë e qetë, të besoj, të jetë e pa stigmatizuar, pa ndrojtje për të treguar për të gjithë ciklin dhe për të raportuar të gjithë ciklin ku ajo ka kaluar, apo është shfrytzuar, është transportuar, është rekrutuar për të qenë një viktim trafikimi. Pra, ne për pjesën e viktimave të trafikimit e gjem në kodin penal në nenet 110 dhe 128 për pjesën e viktimave të mundshme të trafikimit për të mitur, kur e specifikon mjaft qartë që është edhe neni 110, kur rekrutimi, transportimi dhe transportimi fsheja e personave përmes kërcënimit dhe përdorimit të forcës, apo rrëmbimit, mashtrimit, pa tjetër do të bëj me pjesën e përfitimit. Pra, viktima të mundshme të trafikimit është dhe pjesa e përfitimit, të duhet atë cilësoja. Alma, një pytje e kam që është pytje person e imja, në kuptimin që në kuadër të kampanjës që të tregova, do japim shumë rëndësi fuqizimit të trive që të denoncojnë rastet që ata i din. Çka ndodh nëse një i ri do merr në telefon policinë dhe do thot, ku di, shoqja klasës është viktimë e trafikimit, dyshoj që po i ndodh kjo, dhe nëse ky personi denoncimin e bën me emër dhe mbiemër, ka ndonjë frikë që personi që ka denoncuar dikënd në polici, do ku di do ketë
probleme, do merret, do të thënë si trajtohat, se ndoshta shpesh njerëz mund të ngurrojnë me idenë që nëse unë do e referoj një rast, çka nëse më ndej do kem probleme për shkak kësaj, se jo që do merë, do kuptoj trafikanti që unë e kam denoncu, apo do e kuptoj dikush tjetër, do të thënë, ka ndonjë procedurë sa i përket në fanë denoncimeve, e di që policia më duke të ofranë edhe plotësisht anonime, formën e denoncimit në formë anonime. Herë, unë në fakt ju falenderoj për këtë pyetje, sepse ne nevoj, në fakt ne kemi në më shumë nevoj dhe për, në fakt janë bërë, është bërë shumë punë, por kemi edhe shumë për bërë, për pjesën e ndërgjegjësimit dhe sensibilizimit të të rinjve që të kenë një besim të plot në strukturat e policisë shtetit, për të telefonuar 112-ën pa pagesë, dhe jashtë Tiranës për të telefonuar 129-ën po pra policinë e shtetit. Ato mund të aprovojmë dhe vetë të rinë tani live, të cilët na shkruaj në Facebook, për të parë vërtet gatishmërin e strukturave të policisë shtetit lidhur me këtë temë. Që do të thotë, për të çdo shqetësim, qoftë viktimave të mundshme të trafikimit, qoftë problematika të ndryshme që ato shqetësojnë për shpërndarjen e lëndëve narkotike, apo problematika të cilat shqetësojnë vërtet të rinj, konflikte midis njëri tjetrit, bullizmi që është problem dhe në shkolla, apo shumë situata të cilat të rinj gjenden, policia do të jetë aty pranë dhe në çdo rast duke ruajtur anonimatin. Në çdo rast. Nëse është e garantuar. Është e garantuar, do të thonë kemi ligjërisht të garantuar dhe në aktet tona të brendshme, të cilat i kemi të miratuara, por edhe në ligjin e policisë së shtetit, kur për çdo punonjës, nëse do të kemi nxjerrje të të dhënave, patjetër ne kemi një strukturë që na monitoron dhe na monitoron vërtet nëse ne bëjmë le të themi neglizhim në detyrë apo shpordorojmë detyrën, na monitoron që quhet struktura e shërbimit të kontrollit të brendshëm, ku unë në fakt ftoj dhe shumë të rinj apo të reja të cilët punonjësit e policisë nuk kanë ndjenur të kënaqur le të themi me gjatë ushtrimit të detyrës dhe nuk është zgjidhur problematika që kanë pasur pas denoncimit të bërë, i ftoj që të denoncojnë online, qoftë në rrjetet sociale, në Facebook, Instagram dhe në gjitha rrjetet sociale, apo për të klikuar faqen e Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit, sepse vërtet aty do të gjejnë ndihmën e parë. Ok, Alma, do i futizojnë që të trasin, po jo vetëm me testu, dhe me thanë, por që të raportojnë raste konkrete. Vjen shumë mirë që edhe e diskutum në detaje çështjen, dhe me thanë, të denoncimit, që denoncimi është anonim, dhe me thanë, nuk është papages, të dy numrat janë papages, dhe me thanë, në Tiranë 112, jashtë Tiranës 129, mendoj që është një numër që duhet ta kenë çdo i ri në telefon, në celularin e tyre. Kështu që, okay, i sqaruam dy gjana shumë të rëndësishme, mendoj, sidomos sa i përket atyre që mund të njohin dikënd, apo familjarët, apo vetë viktima, apo të afërmit e tyre, dhe me thanë që nëse viktima, kushdo që e raportan rastin, mri në durt ose mri në policinë e shtetit, ka një sistem të mirë kontroluar, të mirë zhvilluar, i cili automatikisht, dhe me thanë, nëse personi apo i riu, i reja, e reja janë minore, t'ju përcaktohet me një kujdestar, një psikolog, dhe me thanë, manjerë të drejtojnë të stresat, po supozoj në programe të reintegrimit edhe të ndihme psikologjike. Kështu që mendoj që këto informata tani i kanë, ata që po na ndëgjojnë. Kemi një pyetje që besoj që ty do të është pyetje shumë me bëj që e mbulon temën dhe çështjen brenda policisë shtetit. Një zonë shkruan të rastet e dhunës në familje janë të shumta, kryesisht ndaj gruas. A mendani se ka ardhur koha të bëhet diçka më konkrete? Atëherë, në fakt, çështjet për pjesën e ligjit të dhunës në familje në vazhdimësi në Shqipëri ka marrë një hov vërtet të mirë. Pse e them këtë? Ligji në fakt ka filluar të përmirësohet dhe po rishikohet me grupe pune dhe me ekspertë të fushës të cilët mbrojnë të drejtat e grave dhe çështjet e të barazisë gjinore në Shqipëri. Së fundmi,
Rreth një viti e gjysë më parë, policia e shtetit ka të drejtën për të dhënë urdhra paraprak të mbrojtjes, që do të thotë dhënësimin e urdhrave paraprak të mbrojtjes ku një grua e dhunuar ka nevojë për një ndihmë të menjëhershme. Në ligjin e vjetër, le të themi, nuk ka qenë le të themi autoriteti i plotë i policisë së shtetit pasi duhej gjykata që të shprehë me një vendim për rreth një javë dhe një muaj. Ndërkohë, aktualisht me përmirësimin e kuadrit ligjor, policia e shtetit ka tagrin për të dhënë një urdhër paraprak mbrojtje për 48 orë. Dhe viktima e dhunës në familje vjen në ambientet e policisë së shtetit, në ambientet e çdo komisariati më të afërt ku viktima ndjehet e rrezikuar dhe e kërcënuar, do të marrë shërbimin e menjëhershëm sepse aty ka djem, vajza, zonja, të cilët merren me trajtimin dhe menaxhimin e rasteve të dhunës në familje. Paralelisht kësaj grua të dhunuar, me pasi është plotësuar formulari i urdhrit paraprak të mbrojtjes 48 orë, i jepet menjëherë ndihma dhe strehëza. Janë strehëza të cilat janë të koordinuara me koordinatorin kombëtar pranë bashkisë. Çdo bashki në 56 bashki të vendit të Shqipëri ka një koordinator të çështjeve të dhunës, po ashtu dhe në drejtoritë e policisë vendore. Ka një koordinator të dhunës që merren vetëm me drejtat dhe menaxhimin e grave. Kur një grua e dhunuar, nëse do të ketë, do të vitë plotësoj një urdhër mbrojtje apo një denoncim, kallëzim le të themi, për veprën penale të 130 as të kodit penal, në cilin thova në fakt edhe nenin, që gruaja le të themi nuk e ka këtë informacion, por unë jam e detyruar si një profesioniste e fushës që mund të na ndjekin, dua të cilësoj këto terma, do të ketë vërtet suportin dhe masën e dukur nëse e provon të burrit. Le të themi të bashkëshortit, le të themi të abuzusit në rastin konkret. Ne kemi raste në fakt që do të thoni që janë në ngritje. Jo, nuk janë në ngritje, por është rritur ndërgjegjësimi qytetar. Është rritur ndërgjegjësimi femëror që femrat ngrenë zërin për të ardhur për të denoncuar. Pra, dikur kanë qenë problematike, por nuk kanë pasur të, nuk kanë ardhur për të denoncuar. Do të thotë që nuk është rritur besimi. Ne e kemi me statistika sepse është rritur besimi që gratë dhe zonjat vinë denoncojnë për të raportuar për çështjet e dhunës dhe barazisë gjinore në tërësi. Kjo vërtet e kjo temë është shumë shumë e rëndësishme që me shqyrtu sot në një formë, si me thanë, kalimtësi, mirë për kësha pas dëshirë se për këtë dhunës në familje dhe strukturave që janë ndërtu, mendoj që shumë ngjashme situata dhe në Kosovë, mendoj që gjatë pandemisë kemi ndëgju, për kundër punës, mendoj që është shumë ndryshime më randa sistemeve të policisë në të dy anët edhe në sistemin e ligjit, ligjdënjë, dhe me thanë edhe dëshkimit, mirë po prapë se prapë ne sot lexojmë për viktimat shumë të ku gratë mbesin të përara, ku dhe më thanë përjetojnë situata shumë të shtira. Kështë që mendoj që në këtë aspekt, kjo është sigurisht një hapë shumë i rëndësishëm, mirë po ekziston edhe ajo që masa 28 orë më ndej buri apo dunusi nuk i përmbana. Është gjykata që vendos le të themi largimin. Por nuk e po. Nuk do e ruajmë këtë temë, se këtë temë kisha pas dëshirë të ta trajtojmë në një livestream të, si më thon, specifik për dhunën dhe për problematika të tjera. Është një person që ka shkruar një zonë dhe pyetja më duket vërtet historia që e ka treguar është shumë interesante dhe ndërlidhet me bashkëbisedimin tonë. Edhe thot, s'është puna tek gatishmëria, ke frikë të raportosh, të flasësh, sepse jam ndjerë kërcënuar. Për shembull, thot kam qenë me fëmin tim në pishin dhe aty kanë qenë të rinë që konsumonin hashash. I kërkoj pronarit të largoj nga pishina. Kur largohem nga pishina, ndihem e kërcënuar. Pot, i kanë dhënë një ndjenjë, kuptimin, nuk e di nëse ke ndonjë koment. Patjetër që kam koment, patjetër që kam koment. Atëherë, në rastin të, për shembull, të marrim eksperiencën personale të zonjës që ka shkruar online, patjetër duhet të telefonoj policinë e shtetit 112 në sallën operative, e cila do të vejë në dispozicion me njëherë një patrull, e cila nuk vënon më shumë se 3 deri në 4 minuta, apo kur një grua ndjehet e friksuar, mund të vi në ambientet apo në komisariatin më të afërt për të denoncuar rastin.
për ta denoncuar dhe vërtet do të ketë një qetësi dhe një reagim të menjëhershëm për të zgjidhur çdo problematikë. Ne në fakt këto i kemi nga eksperjenca kur shumë gra e vajza kanë ardhur, kanë denoncuar dhe vërtet kanë marrë shërbimin cilësor dhe temi shërbimin cilësor, po shërbimin cilësor brenda konform ligjit ne e kemi detyrim ligjor. Alma, si duket zonja që ndoshta edhe unë do veprojsha ngjajshëm, do të thënë ka kërkuar nga pronari i pishinës ta largon këtë grup të rinjve, do të thënë, cilët e kanë bërë ndjetë e kërcënuar. Edhe është, do të thënë, si është me mirë, e ka zgjidhur në një mënyrë alternative se edhe ndoshta kur pronari ka larguar, po. Mund të kishte telefonuar dhe policinë dhe do të kishte menjëherë suportin dhe mbështetjen dhe ndihmën e menjëhershme, por ka munduar një zgjidhje le të themi alternative duke njoftuar pronarin e resortit ku gjendesh. Kështu që në këtë rast unë ftoj në fakt që patjetër duhet të telefonoj policinë e shtetit. Mirë, po mendoj që ka një të vërtet ajo që zonja ka shkruar, dhe është të vërtet që ndo një herë kur ka ndodhë shpesh që qytetarët kanë raportu për raste që kanë bajnë me krimin sidomos, ku mandej personat e lidhën me krim janë, si me thanë, kanë përcjell personin një farë forme, me thanë, është ndjerë i kërcuar më vonë, no? Kështu që kjo ekziston si dukuri, po kjo ekziston në gjitha shoqëritë besoj. Atëherë, ky është një fenomen, patjetër që krimi është një fenomen global, por le të themi parandalimi i kriminalitetit nuk është vetëm le të themi detyrë primare vetëm e strukturave të policisë së shtetit, por është një gjithë zinxhiri ndër institucional për të raportuar dhe për të punuar të gjithë fort në të gjitha fenomenet e parandalimit të kriminalitetit në tërësi. Pra, është edhe një, le të themi, është edhe një detyrim qytetarën. Unë jam vetë nën e një fëmije. Në rast se, pra, jam vetë oficere policie dhe juriste, por ndërkohë jam dhe familjare. Në rast se unë ndjehem e kërcënuar apo shikoj një situatë dhe gjendem, le të themi, dëshmitare të një situate të një vepre penale, le të themi, apo qoftë edhe një aksidenti rrugor, unë patjetër që për të ardhur në ndihmë personit i cili është i dëmtuar, patjetër do marron call 112-ën pa pagesë. Për shembull, për t'ju dhënë direkt ndihmën e nevojshme personit i cili ndodhet në një situatë. Pra, është edhe pak parandalimi i kriminalitetit lidhet patjetër edhe me ndërgjegjësimin qytetar. Ndërgjegjësimi qytetar patjetër nga ana e saj lidhet dhe me besimin, dhe me besimin tek institucionet. Por në fakt me të gjitha konform shumë ndryshimeve ligjore që Shqipëria dhe policia e shtetit ka marrë, por të gjithë institucionet në tërësi kemi goxha një përmirësim pozitiv të situatës në Shqipëri. Këtë e them me plot bindje, sepse un kam vite që punoj në strukturat e policisë dhe këtë dua ta cilësoj në fakt. Kemi një përmirësim të kuadrit ligjor, kemi një përmirësim të reagimit në kohë për t'ju ardhur qytetarëve në ndihmë për zgjidhjen e çfarëdo lloj problematike, por dhe për zgjidhjen e rasteve konkrete për denoncime, qoftë për vjedhje, për kërcënime, po për dhunë në familje që nuk diskutohet, që patjetër gruaja e dhunuar do të marrë suportin, viktimave të mundshme të trafikimit, për gra dhe vajza, por edhe për çmitur. Në fakt këtë vit unë edhe bazën e statistikave që kam edhe për pjesën e viktimave të mundshme të trafikimit, kemi një rënje të viktimave të trafikimit edhe të çmiturve. Pasi trafikimi edhe në konceptin dhe në përkufizimin e saj do thotë trafikimi transnacional apo ndërkombëtar, që do thotë trafikimi ka gjithë elementet e tij përbërës, që do thotë patjetër duhet kaloj kufirin. Por kemi dhe trafikim të brendshëm, ëh, trafikimi i brendshëm kombëtar, që do thotë trafikimi ka elementet, por të gjithë elementet e saj për të qenë viktimë mundshme të trafikimit, por nga ana tjetër është një trafikim i mundshëm brenda qytetit që ndodh apo krye qytetit dhe brenda territorit të një vendi. Alma, pajtohë, mendoj që koha është që të qytetarë të fitojnë besimin tek institucione shtetërore, sidomos të institucionet mbrojtëse, edhe mendoj që edhe policia, besoj që jani duhet punoj sa ma shumë në kuptimin që këtë besim të popullatës të fitoj apo të përforcoj,
për hirë që gjithë ndihemi më të sigurt të luftojmë gjitha këto fenomene, domethënë që e prekin drejt për drejt edhe ndjenën e sigurisë tonë, edhe të miqenjes në familje apo aty ku punojmë. Kështu që mendoj që policia mund të them kështu si një person nga jashtë, mendoj që po, ka përmirësime që domethënë i ka vlerësu kështu në formë se ta shoh drejt për drejt, mirë po mendoj që ka hapësirë, sidomos që popullata ta kuptoj këtë, ta besoj që kjo është e vërtet, dhe në këtë fush mendoj që policia duhet të tregoj, domethënë sa më shumë të japë transin pjesës informatave, le të themi, informatave, mirë po edhe ftesave, vizitave e tjera tjera. Po si do të qoftë, sidomos për hir që me thjesht ky niveli i lartë i hezitimit apo i frikës që të shkohet në polici, ku policia shifet dhe me thanë, është konceptu si një pik ku ti nuk merë ndim, po mundë me të ndodhë diçka e keqe, që kjo dhe me thanë është diçka që mendoj që duhet me ushtuk gradualisht, të mos në butë kuptimin e trimbe. Dhe me thanë, kjo më duke shumë e rëndësi, për hirësa ta ndështë të janë edhe një populatë e cila ka shumë problematika, ku janë shumë atë brisht, shumë atë letë mundet me u manipulu prej njerëzve të ndryshëm. Kështu që po ikzohem momenteve tjera që do shohim bashkë dhe që do kemi mundësi që popullata në përgjithësi të kuptoj që policia është një sistem i mbrojtjes për ta. Kjo me ndoj që është shumë e rëndësishme. Si do të mos e vërtet, do me thanë. Më falë Alma, pa të dëshirë më... Jo, kisha diçka vetëm për të shtuar, për thënë që në fakt vitet e fundit po bëhet një punë goxha e mirë edhe në kuadër të parandalimit, edhe tek të rinjt. Të gjithë veprimtarive të ndryshme kriminale apo problematikave të ndryshme që shqetësojnë të rinjt. Në kuadër të shumë planeve të përbashkëta të veprimit që ne i kemi qoftë me Ministrinë e Arsimit, por me Ministrinë e Mbrojtjes Sociale dhe Shëndetësisë, të cilat janë pararoj e një procesi për asistimin dhe mbështetjen sociale, si për pjesën e viktimave të mundshme të trafikimit për me streza, por dhe shumë programeve të tjera që kemi për pjesën e viktimave të trafikimit, riintegrimit, apo të rinjt të cilët kanë nevoj pas kryerjes së dënimit, ka nevojë për një riintegrim dhe risocializim. Pra janë programe të posaçme nga të hartuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Okej. Okay. Alma, do provojmë të japim disa informata të rinjve, nëse ke informatat mjaftueshme, mund të na thuash cilat janë disa gjëra apo situata cilat mund t'i mbrojnë trind dhe për cilat duhet ata të regohen më të kujdesshëm. Ka dhe më thanë diçka tipike që mund t'i thush kuptimin se nga çka duhet t'jenë më kujdesshëm. Tek pjesa e të rinjve lidhur me tematikën që ne jemi sot edhe për pjesën e trafikimit, unë do doja janë disa koncepte bazë për pjesën e viktimave të ndryshme të trafikimit, që do të thotë duke filluar që nga veprimi, çfarë është bërë, që nga mjetet, si është bërë kjo viktimë e mundshme të trafikimi, qëllimi, që pse është bërë. Pra janë disa terma që ne kemi me bazë, por më pas dhe me pyetje për viktimat e mundshme të trafikimit. Te veprimi çfarë është bërë, ne kemi rekrutimin, transportimin, transferimin, fsheja ose pritja e personave. Të një, le të themi, viktimë e mundshme trafikimi të një vajze apo të një djali. Kryesisht viktimat e mundshme trafikimit i kemi pasur dhe femra, pastaj kemi pa tjetër mjetët, si janë arritur këto mjetët, si është bërë, pra është bërë për mes kërcenimit, forcës, formave të shtrëngimit, formave të tjera të rëmbimit, mashtrimit, përfitimit nga gjëndja shëqërore, fizike, psikike, apo mëzëdhënja e marrjes së pagesave për përfitime dhe pëlqimit, apo për mes qëllimit që do të thotë që qëllimi çfarë është? Qëllimi është për shfrytëzimin e prostitucionit, për shumë gra e vajza të cilat nga histori të ndryshme që kemi parë dhe kemi kaluar edhe në media, le të themi, ta marrim si në përgjithësi, jo në raste konkrete, kemi parë që shumë vajza viktime të trafikimit kanë qenë, le të themi, me qëllimi kryesor kush ishte shfrytëzimi për prostitucion, apo forma të tjera të shfrytëzimit seksual, që do të thotë të punës, patjetër, në rastet e fëmijëve të mitur, të cilët janë quhen të shfrytëzuar
për punë të skllavërimit apo të formave të tjera të ngjashme, pra në vendjen kemi pasur raste edhe për pjesën e shfrytëzimit ose transkriptimit të organeve të tmiturve. Vite më parë, se vitet e fundit nuk kemi pasur raste të tilla. Do të thonë, janë të gjitha format e shfrytëzimit të cilat arrin një qëllim për viktima të mundshme të trafikimit, që lidhet me qëllimin se çfarë është bërë dhe se si është bërë. Pra, tek pjesa e le të themi e një mbrojtje që të rinë duhet të kenë, së pari nuk duhet jenë të përdoren nga askush. Ata janë vetëm ata dhe patjetër kjo është mbrojtja kryesore. Së dyti, patjetër në çdo rast duhet të bashkëpunojnë me familjen. Familja është kryesorja e të gjithë sistemit, le të themi, këtë e nis me të rinjtë, ëh. Këtë e nis duke filluar që nga adoleshentët, të cilët janë minoren dhe më pas adoleshentë e deri në moshën pas adoleshence. Pra, është familja e cila shpeshherë duhet të punojë më shumë për pjesën e gjendjes së të miturve, të cilët gjenden në situata të vështira. Nga ana tjetër, janë institucionet, është arsimi e cili është shkolla, e cila ka detyrimin për të parë një gjendje jo të mirë psikologjike dhe stresi të fëmijës në shkollë, kur kjo fëmijë patjetër mund të jetë edhe një viktimë e mundshme trafikimit dhe ka të stigmën dhe frikën për të treguar, duhet ta ndaj këtë me psikologjin e shkollës, me mësuesen, dhe mësuesja kujdestare ka aktualisht detyrimin ligjor. Ne kemi një ligj të mbrojtjes së fëmijëve, kemi një plan dhe strategji kombëtare për pjesën e viktimave të mundshme të trafikimit, të cilat në çdo rast koordinojnë dhe patjetër duhet të koordinojnë me njësinë e mbrojtjes së fëmijëve, e cilësova dhe më lart, sepse është struktura e specializuar që merret. Pra, nëse një fëmijë e viktimë e mundshme trafikimi stigmatizohet dhe ka frikë për të ardhur për të denoncuar, duhet të gjejë një derë, një çelës, le të themi ku të trokas, që ta gjejë hapur atë derë. Duhet të jetë shkolla, mësuesja kujdestare, patjetër prindi, patjetër dhe psikologu dhe njësia e mbrojtjes së fëmijëve. Janë instrumentat bazë të cilat referojnë më pas rastin tek pjesa e strukturave të policisë. Ideja ishte më shumë se cilat janë ato rreziqet konkrete që ata nuk mund t'i njohin, t'i identifikojnë ato raste tipike ku ata mund të qenë pre ose të qenë viktima për hir të mungesës të mos ta dinë ta vlerësojnë situacitë rrezikshme. Po sidoqoftë, to që ti the gjitha këto procedurat, kjo shkret e vërtet në letër dhe shpesh në sistem, mirë po jo gjithmonë dhe funksionon në jetë. Këto e shofim prej shumë edhe historive që në kërkojnë ndihmë dhe nuk e vetëm, varë parasysh që është anonime e tregojnë në situatat ndryshme, nuk e di nëse ka një person që ka e ka paraqit rastin kur ai kanë denoncu dikën në polici, nuk e di nëse a vlen ta po thotë që kemi denoncuar në polici, por policia nuk e ka pranuar këtë rastin sepse personi i involvuar ishte lidhje me komisariatin ku duhet të drejtohemi në këtë rast. Atëherë unë e cilësova pak më parë, në raste të tilla kur ne kemi një strukturë të posaçme që na monitoron punën tonë të përditshme. Nëse ne neglizhojmë apo shpërdorojmë detyrën, është strukturë e cila ndodhet në çdo drejtori policie vendore, shërbimi i çështjeve dhe kontrollit të ankesave, që quhet ndryshe SHÇB, dhe mund ta gjeni pranë Ministrisë së Brendshme, por edhe pranë drejtorive të policisë. Pra, kjo është një strukturë enkas për të denoncuar për punojësin e policisë apo për komisariatin i cili nuk ka kryer siç duhet punën dhe detyrën. Në fakt ftoi në këtë rast patjetër këtë të ri apo këtë person që të vi duke filluar që nga dita e nesërme për t'u ankuar në strukturat që ato është një strukturë në varësi dhe le të themi një strukturë që na monitoron punën tonë të përditshme për të ankimuar këtë rast që zotëria tregon. Sa mundet me qenë në rrezik personi nëse një punësuar në polici, do me thanë, dëgjon që dikush e ka raportu, do me thanë, sa është reale frika?
Sa është rëmëlle reziku që dikush do e gjenë dike. Dhe thënë, këtoj e si duket janë shqetsime me cilat njerës, dhe me thënë, edhe mendoj që kjo është edhe shkaku i mungesës me aftush, me ndoshtë atë të denoncimit të rastëve të ndryshme dhe polici. Për hirë se denoncu se si duket, ndjehet i kërcnuar nga ata cilë dëshiron të i denoncojë, edhe nëse ndodhe në randa sistemi policisë, dhe me thanë, si do arrihet një sistem që poezojmë në rastin konkret, do të nëse komisari në fjallë e kupton kush është denoncuesi, mund tjetë rizikuar këj person? Atëherë. Di që nuk është kushtë. Da, dhe me, dhe me thanë, unë mund flas në parim, po mund flas edhe në themelë të çështjes, le të themi. Këto janë koncepte që njihen në gjuhën dhe në termin dhe në zhargonin ton ligjor. Unë me plot bindjen e them që nuk rrezikon. Qytetari është për të denoncuar dhe në asnjë rast nuk do të ketë vërtet ndihmën e menjëhershme, do të ketë shërbimin dhe nuk rrezikon. Pra nuk kemi pasur raste të tilla, faktu në dijenin dhe në eksperiencën time, që një punonjës të denoncoj më pas apo të kërcënoj një qytetar i cili është ankuar për të. Nuk... Okay. Pra duhet të shumë pasur që e shqarove e ka që qarë, dhe me thanë, dhe bërë shumë mirë, atërë e kushdo që e ka të me thanë, ndame ne këtë përboj, edhe nëse është diçka që ka ndodhë rishtazi, do në thanë eftojmë që të kontaktoj nesër, ndoshta edhe me Almen personalisht, me diken nga policia. Pa tjetër. Ka një besim, ndoshta më të madhë. Edhe mendoj që këto lloj biseda, këto lloj sqarime, mendoj që kanë vërtet një vlerë shumë të madhe për popullatën. Besoj që edhe njëjtën ku policia nuk e ka lehtë se është target ndonjëherë edhe i sulmeve, që mirë po mendoj që ka nevojë për sqarime. Është herë dhe i sulmeve të padrejta. Mirë po kjo ndodhë, ndodhë mendoj që në gjitha shtete është një prej sfidave, mendoj që më të mëna, mirë po në anën tjetër besoj që dhe policia du të kuptoj, që njerët kanë pas shpesh edhe përvoja negative, edhe mendoj që duhet të fillojmë, punojmë këtë aspekt, për hirë se ka shumë situata, si e thashtë dhe ma herat, jo vetëm viktimët e trafikimit, po ka shumë tri që shkrujnë, nuk je vetëm si të janë viktimat e abuzimit seksual, janë viktimat dhunës, shantazhimeve, që nuk kanë fare gatishmëri, frika, niveli frikës është aq i lartë për raportim, dhe me thanë që në që të monë jemi befasun, edhe në vërtet... Në fakt të kjo pik, dërsa unë kam një koment, në fakt dërsa e preke dhe cilësove, të pjesa e viktimave të dhunës apo të viktimave të dhunës seksuale, ne kemi një qëndër tashmë që quhet qëndra Lilium, që është një strehëz shtetërore, që diku në fakt nuk ka qënë, dhe është edhe specializuar vetëm për pjesën e viktimave seksuale. Ku çdo i bëj thirrje i ri, e re, apo një e mitur e cila ka pasur shqetësime të ngacmimit seksual, i ftoj për të denoncuar apo për të shkuar në qendrën Lilium për të parë dhe për t'ju dhënë më njëherë ndihmë dhe suporti i nevojshëm. Pasi aty është një qendër shtetërore, është udhëheqëse le të themi e gjithë procesit Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe më pas Policia e Shtetit është vetëm suportuese e këtij procesi për të ndjekur, hetuar patjetër abuzuesin seksual. Lilium është me qendër në Tiranë, besoj. Faktet do të ne janë lehtësisht aksesueshme, besoj, në internet. Atëherë, kjo është konceptuar që të jetë një qendër, le të themi, pak e fshet në idenë që patjetër derisa abuzuesi mund ta përndjek viktimën deri në pikën e fundit, le të themi, ëh, kështu që ndaj është konceptuar që të jetë pak e fshet, por nga ana tjetër, nëse një vajzë apo një grua ka kërcënime të tilla të llojit të përndjekjes apo të ngacmimit seksual, patjetër janë strukturat. Pra, është policia,
është një sie e mbrojtjes së fëmijëve ku duhet të trokasi, por dhe shkolla. Nëse do ta përçoj këtë mesazh apo këtë shqetësim dhe këtë vepër penale, se është konsumimi i një vepre penale, patjetër duhet ta ngri tek shkolla, apo tek psikolog, apo tek prindi. Patjetër do të marrë shërbimin. Ok, Alma, atëre, si mundet, nuk e vetëm, ti referoj këto raste në këtë qendër. Mund të na thuash që ta kemi një sistem të referimit edhe ne gati, që gjithë ata që raportojnë, vajza dhe djemë, e që nuk është numër i vogël, kemi në një mundësi që të drejtojmë te kjo qendra. Pa tjetër, është një qendër shtetërore që trajton të gjitha rastet. Janë me, është një procedurë standard e miratuar, është një vendim i Këshillit të Ministrave të miratuar dhe të gjithë procesin ju acilsova e udhëheqi që është autoriteti përgjegjës Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Ne koordinojmë dhe ne policia e shtetit ka detyrimin ligjor për të koordinuar të gjithë procesin, për të hetuar rastin, për ta menaxhuar deri në pikën e fundit me pjesën e grupit ndërinstitucional që kemi të bëjmë me oficer të policisë gjyqësore, me prokuror, me ekspert kriminalist për të vërtetuar faktin e pjesës së ngacmimit apo penetrimit seksual, me punonjën social, me arsimin, me psikolog të dedikuar, patjetër dhe me shumë NGO të cilat ofrojnë shërbime. Alma, për fund një pyetje, do të them, si mos mendimit tanë, të marrë parasysh që jeni kohë gjatë, si e thëtë vetë në policinë e shtetit, në rolet të ndryshme, qëfar me ndonë ti që mund të bëjmë nasi komunitet për të mbrojtër dhe ndimuar njëri tjetër? Unë cilësova në fakt, jemi të gjithë familjar, jemi të gjithë nëna të fëmijëve, kemi nevojë shumë për support, për humanizëm, patjetër kjo situata e pandemisë na tregoi që duhet të bëjmë shumë për njëri tjetrin, për të parë edhe idenë që nëse tjetri ka një nevojë për ndihmë, patjetër për t'i dhënë ndihmën e duhur, në çdo formë, qoftë dhe me një telefonat, qoftë një telefonat në një institucion, apo nëse në një institucion nuk e marr shërbimin e duhur dhe nuk e marr përgjigjen e duhur, pa tjetër mund të gjesh një shoqëri civile, një organizat, apo një institucion tjetër që do të zgjidhi pak, apo do të angrej zërin për ty, apo për të afirmim tënd, për të zgjidhur një problematik që shqetson. Pra, pandemia na tregoi të gjithve që nëse ne ngrem zërin dhe jemi një të fort, tregon që ne do të mundim gjithë problematikat që na shqetsojnë. Por, nga ana tjetër, duke ngritur zërin, pa tjetër duhet besojmë dhe të sistemi i drejtësisë. Nëse nuk e kemi marrë përgjigjen e minjëhershme të gjithë zinxhiri komanduesi sistemi të drejtësisë, duhet ta ngremë edhe më shumë zërin. Por në raste të tilla, vërtet kemi një përmirësim të kuadrit ligjor dhe jemi në përmirësim të shërbimeve apo çfarë do lloj problematike që shqetësojnë qytetarët, në veçanti grupet vulnerabël, ku duhet përmend patjetër edhe grupet e komunitetit rom, minoritetet, komuniteti LGBT, patjetër për shkak të orientimit seksual, për pjesën e antidiskriminimit doja ta prekja, patjetër ne jemi antare BE-s dhe po lobojmë për këtë pjesën e antarësimit dhe për të lobuar sa më shumë për pjesën e Bashkimit Evropian. Dhe në këtë situatë ne kemi një plan kombëtar strategjik edhe për çështjet e barazisë gjinore, ku po prapë autoriteti i përgjegjës është Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe Policia e Shtetit dhe Ministria e Brendshme, si dhe të gjithë institucionet e tjera të linjës, monitorojnë dhe vazhdojnë duke bashkëpunuar dhe duke koordinuar në kohë të gjithë këtë proces. Alma, shumë faleminderit për kohën. Për gjithë shumë faleminderit dhe ju. Shpresa ime është që gjithë punën apo gjithë ato që ti shpjegove në detaje, që të fillojmë të ndjejmë sa më shpejt në ditën e përditshme, të fillojmë të ndërtojmë apo të rikthejmë një besim të njëri tjetrit, dhe të fillojmë ndoshta të kemi vlera tjera, ku frika nuk do jetë ajo që po thjesht do jetë besimi që nëse kontaktojmë policinë e shtetit atëherë do kemi mbështetjen dhe do kemi zgjidhjen e duhur. Falenderoj shumë. Shpresoj të gjeni të menjëhershme zgjidhjen. Shpresoj për aq sa e cilësoj, për aq sa i takon me ligj konform të gjithë ndryshimeve ligjore të policisë së shtetit. Më pas janë të gjithë
strukturat e tjera, e cila është policia gjyqësore, është prokuroria, është gjykata, e gjithë sistemi i drejtësisë që do të zgjidhë deri në fund apo deri në pikën e fundit të problematikës së qytetarit. Apo dhe grave dhe vajzave. Të gjitha. Ne do të takojmë sërish në fillim të dhjetorit për të biseduar për një temë tjetër. Falenderoj prap. Falenderoj gjithë atyre që na ndoqën, gjithë atyre që për komente dhe pyetjet e tyre. Që që miru pafshim në live seminar e radhës. Të falenderoj shumë. Të falenderoj gjithë mirat.